ishte 15 korriku i vitit 1962, kur për herë të parë, një grup aktorësh themelua në tempullin e artit të qytetit e Elbasanit një trup profesioniste. Emra të njohur si Demir Hyske, Dimosten Papa, Antoneta Kristo si edhe regjizori i parë i teatrit Lec Shllaku, nisën të punonin e të vinin në sken shfaqjet e para në nivel profesionist. Fal punës për kushtimit dhe dashurisë për artin, ky vit shënon 60 vjetorin e krijimit të teatrit profesionist Skampa. Nëndër të gjithë atyre që kontribuan me pasion, dashuri për ngritjen e këtij teatri profesionist në tempullin e artit, u zhvillua ceremonia e 60 vjetorit të teatrit Skampa në kujdesin e veçantë të bashkisë së Elbasanit dhe qendrës së artit. Aktorë të mëdhej tashmë, por që kanë kontribuar dhe që kanë nisur rrugtimin e tyre në këtë tempull, shprehen të emocionuar. Elbasani është një nga qytetet shumë ardhshës. Edhe ka një kontribut të çmuar në kulturën dhe artin shqiptar. Unë kam mbi 60 vjet që e njoh Elbasanin që nga valtari Dimitër Kapitani, edhe vazhdojnë të gjithë të tjerët kolosët e teatrit si Demir Hyske, këtu ka qenë dhe Robert Drenika, e shumë apo Haji Sekua, Neta e të tjerë, kështu që ata kanë lënë gjurmë të pashtryshme. Kënaqësia është shumë e madhe, ndodhem në Elbasan që është qytet që e dua. Është emocion tmerrësisht i madh. Pas 60 vjetësh kam ardhur këtu si fillestar të bashkohem me trupën e Elbasanit si aktor, si regjisor, më bën edhe drejtor. Po isha i ri, sa kisha ardhur, sa kisha mbaruar shkollën, dhe shkollën e përfundova jo keq, me një komedi të Shakespeare-it së bashku me Robert Drenikën, i cili një 2-3 vjet u bashkua me mua këtu së bashku me Shpëtim Shëmilin, dhe këtu gjeta njerëzit e dashur, aktorët e stërvitur, aktorët e një qyteti me tradita të lashta, të qytetit të tragedianit të Burgosur, e tem Haxhi Ademi, gjeta aktorët e estrades të mërkullueshme të Elbasanit, që ripërtrinë në suf mëzyrin, koloritin e Elbasanit, një mërkulli, Rustem Sirica, një akt muzikant i shkëlqyer, që të gjithë amator, me në krye Demir Hyske, që fillon nga Aja, Gjeometri, Demir Hyske. Unë kam djekë vazhdimisht teatrin e Elbasanit, dhe jam kërnar që me teatrin e Elbasanit, do më thanë u bakë dhe për vjetor. Këtu ka qenë një regjizori famshëm, Lec Shllaku. A i erdi nga e dëbun, edhe erdi këtu në këte. Unë kam pas vajzën ati në klasë, ata Raimonda Shllaku. A i mori të gjithë shkodranët, si ishte një vjollësa që në qajo. Ajo është një aktore e famshme, Vjollësa Gejka. Ajo luti një dramë që quhet drama Tana. Në këtë datë jubilare, 60 vjet teatër, nuk e thon shaka, një punë e madhe e jashtëzakonshme që nga viti 62 në korrik e që në vazhdim. Për kryetarin e bashkisë Gledian Latja, teatri Skampa është një aset i vyer për qytetin, ndërsa bërim e dije se eventet në kuadër të 60 vjetorit të tij do të vijojnë rreth një javë.
Një fest, është fest e madhe, është i gjithë viti jubilar në Elbasan, ku ne do përkujtojmë 60 vjetorin e teatrit Skampa, e krijimit të teatrit profesionist në Elbasan. Janë shumë të hershme aktivitetet kulturore artistike në Elbasan. Dua ta them që para 1912-s, jo vetëm me bandën Afrodita, jo vetëm me krijimin e grupeve të para artistike, po janë shumë të hershme, janë në gjakun e Elbasanit, janë gjakun e qytetit. Kështu që ky gjak nuk është se shuhet. Në 62-shin, në 15 korrik, 62-shin thjesht u bë profesionist. Kalum në një fazë tjetër, në një fazë që ne po vazhdojmë akoma ta mbajmë. Nga profesionist ne po kalojmë edhe ndërkombëtar. Kemi dal para disa kohësh, kemi fituar edhe çmimin e teatrove në Korçë, që ishte një vlerësim shumë i madh për trupën tonë artistike, për gjithë punën, një vlerësim i madh për punën e bërë në këtë qendër arti, në gjithë teatrin, për gjithë aktorët. Po e vazhdojmë, kemi edhe përfaqësime të tjera sot. Vetëm këtë javë kemi shumë trupa nga Roma, trupa nga Kosova, trupa ndërkombëtare, të cilat ndërveprojnë me ne, me qytetin, ndërveprojnë me kulturën, ndërveprojnë me artin. Elbasani jo më kot është konsideruar dhe vijon të konsiderohet si qyteti i artit dhe i kulturës. Kjo edhe fal kontributit të vyer dhe të shkëlqyer të aktorëve, që e nisën punën të ri në moshë, por me dëshirë për të vazhduar rrugëtimin e gjatë. Drejtuesi i qendrës së artit në Elbasan, Klin Silala, theksoi se në këtë ceremoni ai ndjehet i nderuar dhe falendërues ndaj të gjithëve atyre që kontribuan për këtë teatr. Ne jemi njohës të gjithë figurave të cilët kanë dhënë nga një burë në të tempo të shenjë të artit të qytetin tonë dhe jeni një frymëzim për gjithë emrezin të ri duke kujtuar të shkuarën të vazhdojmë sa më shumë përpara. Nuk dua ta zgjat shumë, kështu që dua të ftoj një aktor i cili e ka nisur dhe e ka mbyllur karrierën tonë në teatrin Skampa. Të panumërueshme janë shfaqjet që kanë mbajtur mbërthyer spektatorin në këtë sallë. Kanë thyer rekord në 60 vite histori dy prej tyre. Në vitin 1967, komedia Udha e Zavalina, me regji të Lec Shllakut, është vendosur në skenën e teatrit Skampa 230 net. Ndërsa tjetra në vitin 2017, drama Babai, me regji të Spiro Dunit dhe interpretimin brillant të aktorit Reshat Arbana, e vendosur në skenën e teatrit Skampa, por jo vetëm me mbi 15 net shfaqje dhe duartrukitje të ardashësve Elbasanës. Florian Zeller sjell për teatrin komedinë trisht Babai, një vepër që të lë pa frymë, që shpreh një herë magjinë e teatrit, me aktorët Reshat Arbana, Siga me emrin Flaura Kureta. Jo, ti nuk e kupton. Hysen Mullajonuzi. Ai e ka humbur fare, Anna. Mario Lezi. Dua të them, mos ke gjendër mend ti shkatrosh jetën vajzës tënde. Dhe Elia Zaharia. Dhe po ti jesh mirë, do bëjmë edhe një shëtitje tjetër. Vetëm unë ti. Pikërisht për suksesin e kësaj drame në shenjë mirënjohje, Spiro Duni është nderuar në këtë 60 vjetor me titullin Nderi i qytetit. Unë të teatrë kam hyrë 55 vjetë më parë. Kam qenë 10 vjeç dhe kjo më kujtua nga që pas një nga posterat që ishte një qëfa që do morim që në rrugën tonë 69, kur unë kam qenë 12 vjeç. Dhe pastaj më rritën ata mua. Ajo trupe mrekullueshme që më dha besimin dhe unë besoj që ju ktheva krenarin. Kurse ardhja sot, nuk e se unë kam mungu për jetë, se unë kam qenë dhe para 3 vjetës, kam bërë babajnë. Emocionit janë kajtë më dha, por edhe unë, si kushton kosit në time tani, nuk mund të thot fjallë çuditshme, vetëm do thot jam i prekur dhe i nderuar. Sot Teatri Skampa ka një kapacitet prej 292 vendesh e është gati të festoj 60 vjetorin, i cili e hapi si parin e edicionit të 24 të Festivalit Ndërkombëtar të Teatrit.